kush mendoni ju që është lajmi i parë që duhet komentuar? Sherret, thamon. Bifet që janë në showbiz njëri me tjetrin. Siç për shembull ka qenë Tajna me menaxherin e vet. Merinorin. Po, Merinorin. Që kanë pasur një bashkëpunim shumë të gjatë, madje her pas here janë përfolur dhe për një lidhje dashurie për të cilën ata nuk kanë dhënë asnjëri një koment. Dhe pa pritur, Tajna u zhduk nga tregu, duket se ndau punët jo, me Rinorin. U zhduk sepse ishte një proces gjyqësor së bashku me Rinorin, dhe në momentin që ka përfunduar procesi gjyqësor që askush nuk e di përfundimin e këtij procesi. Ka përfunduar procesi. Ka përfunduar. Fakti që Tajna publikoi një videoklip, domethënë që procesi gjyqësor ka përfunduar. Si mund të thotë nuk e di njëri, se kur përfundon një proces normalisht do të thotë se ti je konkluzionin në nuk është aq e thjeshtë të di. Shikoj, ka dhe diçka, ose sepse në deklaratat që këta të dy kanë bërë, në momentin që ai bllokoi këngën e Retajnës, shprehen sikur nuk ka përfunduar ende ky proces. Arsyeja pse Tajna ka qenë pushim deri tani, ka qenë sepse ishte një proces gjyqësor dhe nuk kishin të qartësuar klauzolat që kush ka të drejtat e çfarë. As koncerte nuk ka bërë, nuk ka dalë as në koncerte, jo vetëm nuk ka bërë klipe, pas në koncerte nuk ka qenë prezente. Dhe me daljen e klipit të ri, supozohet që procesi gjyqësor të ketë përfunduar, por ne nuk e dim, asnjë nga palët nuk ka treguar versionin përfundimtar të gjykatës, se ndoshta mund të ketë përfunduar gjykimi në një shkallë të gjykatës dhe mund të jetë ndoshta i apeluar në apel në një nivel tjetër gjyqësori, që ndoshta mund të ketë klauzol që të drejtat për shkakun mund t'i përkasin rinorit. Se ti normalisht duke qenë shumë me duke pasur marrëdhënie me shumë artistë, dëgjon gjëra më shumë se sa ne të tjerët, apo njerëzit e thjesht, publiku që na ndjek dhe që nuk janë pjesë e medias. Cila është arsyeja? Çfarë ke dëgjuar ti tamam që këta të dy ka çuar në këtë krizë kaq të madhe të raportit? Në fakt, në showbiz Tajna dhe Rinori, dyshja nuk është se kanë qenë, siç mund të jetë për shembull Ledri dhe Fatoni ose Plumbi dhe Dafina. Pra nuk është se kanë qenë një dyshje shumë e spikatur menaxher artist. Pse? Që po, ndoshta ashtu kanë zgjedhur të jenë me njëri tjetrin. Që në momentin që ka hyrë Tajna në tre, ka hyrë shumë fuqishëm dhe shumë furishëm. Edhe Rinori ka qenë ai njeriu i hekurt nga pas që e mbronte, edhe pastaj i përgatiste terrenin, ndonjëherë edhe i bllokonte konkurrencën që të mos kishte përplasje me artistë të tjerë. Edhe nuk është se kanë qenë shumë tipa mediatik, pavarësisht se Tajna në vitet e fundit ka filluar të jetë ndoshta më e hapur për mediat, por në fillim fare ka qenë e blinduar, nuk kishte fare mundësi që t'i afrohej. Po, në fakt Tajna është nga ato humtare që rrallë shikon në media dhe rrallë di gjëra. Që prandaj nuk ka pasur shumë interes, por aludimet për një marrëdhënie mes të dyve kanë qenë që nga fillimi e deri në përfundim. Edhe të gjithë dyshojnë që ndoshta ndarja në sken ka ndodhur për arsye të gjërave që kanë ndodhur në prapa sken, pra në marrëdhënien mes të dyve. Si një romance të mundshme. Tajna, ai mbas jam e gabuar, i dolën Tajna sa foto në aeroport me një të dashur të ri apo nuk ishte Tajna, jo? Po. Po. Ajo ka qenë, po. Po. Kë Tajna ka qenë, kështu që mund të jetë kjo një arsye? Ndoshta mund të jetë kjo një arsye. Sepse ka një gjë, në momentin që artistët si Tajna që dalin out of nowhere, le të themi, përse Tajna nuk është se ka dalë direkt out of nowhere, po pati boomin në mënyrë shumë të shpejtë edhe shumë të befasishme, ndodhe edhe për shkak të menaxhimit të mirë që i ka bërë Rinori, me thënë të drejtën, që t'jemi t'i japim Cezarit çka i takon Cezarit. Mirë apo keq, metodat që kanë përdorur, disa mund të bien dakord, disa nuk mund të bien dakord. Tajna arriti në një pikë që ishte, ndoshta për disa vite ka qenë artistja më e paguar, jo vetëm gjatë sezonit të verit, por gjatë gjithë vitit. Trajtoi edhe si një divë. Po, dhe vjen një moment që artisti dhe menaxheri duhet ose menaxheri të vazhdojë të qëndrojë në hije, ose të vazhdojnë të mbajnë të njëjtën marrëdhënie siç kanë pasur në fillim. Por në momentin që fillon fuqizohet artisti, është ajo përplasja që ndodh në shumicën e rasteve, që artisti do më shumë liri se ç'mund t'i japë menaxheri, menaxheri nuk do t'i lëshoj pe dhe këtu fillojnë pastaj krizet. Shto këtu pastaj hidhi pak edhe pak romantik sipër. Futet dhe paraja në mes, se fillojnë nuk ju pëlqejnë përqindjet pastaj dhe kërkojnë akoma më shumë nisur nga kjo. Plus një gjë tjetër që është vënë re është fakti se ka marrë në menaxhim një këngëtare të re, Janinën, Rinori dhe duket dhe nga këngët që ajo po bën duket sikur po jep të njëjtën frymë si Tajna. Dhe po përpiqet në treg ta fusi me reperët më të përfolur dhe me metodat e Tajnës. Gjë e cila që duket sikur po vazhdon rutinën e tij për të treguar në një farë mënyre që siç ngrita Tajna mund të bëjë dikë tjetër. Ka një natë brenda, sepse nëse do të ishte thjesht në anën menaxheriale, mund ta merrte Janinën në të njëjtën kohë që mund të kishte Tajnën një pasi. Ai ka mbajtur vetëm Tajnën. Ndërkohë që në momentin që u lëshua Tajna, mori dikë tjetër për të treguar dhe nëpërmjet statusit që unë të bëj, unë të prodhoj edhe këtë duaj.